Protestat disa ditë dhe më parë, iniciuar nga studentët e Universitetit Aleksandër Mojsiu dhe mbështetur nga banorët e zonës, për gjendjen alarmante të krijuar nga djegja mbetjeve në Porto Romano dhe urdhri i zëvendës ministrit të brendshëm, Sander Leshi, duket se ka vënë në lëvizje pushtetin lokal dhe atë rajonal të qytetit bregdetar. Prej dy ditësh po punohet intensivisht për normalizimin e situatës. Konfirmimi për mikrofonin e radiotelevizionit Adrianet vjen nga kryeinxhinieri i ndërmarrjes së shërbimeve komunale Durrës, Syri Gjergji. Ky është problemi i vjetër, pak në bashkinë tonë, meqense unë dhe kam vite edhe në këtë punë. Fal iniciativës së zëvendës ministrit të rritë mërëndshëm, ne u ingranuam me gjithë forcët që ka bashkia Durrësit, duke ingranuar zjarfikset e portit, zjarfikset e qytetit, eskavatorin e bordit kullimit të ujrave, botët e ndërmarrjes tonë, dhe kemi gati mbi 48 orë që luftojmë me flakët. Në muajin korrik të këtij viti bashkia shpalli emergjencën mjedisore, por përveç vendimit të shprehur, në terren asgjë nuk ndryshoi. Në total janë rreth 12 hektar të tem mbushur me rreth 500.000 metra kub mbeturina. Sipas kryeinxhinierit, qytetarët janë bashkëfajtorë të situatës. Po qëse edhe vetë qytetarët nuk ndikojnë në ndotje, nuk ndjesin zjarr, nuk fusin të kullosin baktin, nuk marrin pjesë atje, themi se minimizimi i ndotjes mund të realizohet, mund të mbahet në kontrol. Ndonë se ka pasur kontrole nga inspektoriati i mjedisit, i cili e ka shpallur atë një zonë katastrofike, kjo nuk ka sjellë asnjë ndryshim. Nëse situata vijon të mbetet e njëjtë, studentët kanë paralajmëruar që do të përshkallëzojnë protestat, të mbështetur edhe nga pedagogët dhe qytetarët e Porto Romanos. Nga ana tjetër, po punohet intensivisht për minimizimin e kësaj problematike. Për mendimin tim është normalizuar, përderisa ne nuk kemi një landfill të mirëfill, përderisa ne nuk kemi iniciator të mirëfill, përderisa ne nuk kemi modele tjera të menaxhimit të integruar të mbetjeve, që në qytetin tonë as nuk bëhet llafe që të jenë këto, por një iniciativë e qeverisë shqiptare ishte dhe ajo që ne të dërgonim këto mbetje në qytetin e Tiranës. Pra, edhe kjo ka kostot e veta. Do ta pranojmë dhe këtë. Alarmi i dhënë nga qytetarët ka marrë një përgjigje, ndonëse të vonuar, por pa ndërgjegjësimin e tyre, degradimi i situatës do të vazhdojë. Mos lëshoni baktin duke kullotur, sepse baktia normalisht që me qumshin do ta kthejë në jo të përshtatshëm për njerëzit. Pra dëmi mund të jetë shumë i madh, ku edhe fëmijët e tyre hajnë nga ky qumësh. Edhe në mish nga ky mish që ato kullosen atje. Pra, nëse ato duan të ma besojnë, në qytetin mund të mbajnë pasër të gjithë ne. Kërkesa aktuale e studentëve mbetet për caktimin një date se kur do të ndalet hedhja dhe djegja mbeturinave në pritje të rehabilitimit që do të kërkoj më shumë kohë.